Gent, e kuptuam fshatin, angazhimin tënd me pushimet çdo bësh tani, ku do ikësh, në cilin no, pik të bregdetit shqiptar, po po. I kam qen kështu me fundjavës, nuk është më rie 3 ditë pastaj. Në përgjithësi të pëlqen të bësh fundjavë. Gjithmonë me jugun. Më parë ria kështu pa shkputje, ndërsa tani tani katër nuk rihet më, nuk e di, është mosha, nuk e di. Nga dita e 3 e 4 do të ikësh në shkollë, është mosha për këtë po. I kam bërë, i ke bërë të tëra. Po, shoqet i merr me vete, paketohen e bëjnë. Po, gjithmonë shoqja i ke. Okay, në shok. Po sigurisht se tani e, sigur po, pastaj. Po, shoqëri gjithmonë. Po me Greqin. Më parë vija shumë tani nuk e kam shumë qejf. Se? S'është bërë si trend shqiptar. Nuk pëlqen më shumë Shqipëria. Faktë, më par thonin Greqi, Greqi, do më thënë, kam par vendet më të bukura, kam shkuar dhe aty ku thonë bëhet jeta e natës së bukur, më shumë më ka pëlqyer Tirana. Duke s'ku nuk krahasohet fare. Në vërtet? Ja, shikon, janë njëri optimist që tha i fjalë të mirë. Jeta e natës së pak, ose kam bërë edhe më jugu i Shqipërisë më pëlqen shumë. Ose kam bërë jetë natë shumë të bukur këtu. E ke shkuar, e ke shkuar. Po që nuk më ka bërë ndonjë pushtypje të madhe fare. Ajo